Aksi Shkodër-Tirana, i cilësuar si rruga e vdekjes, është një prej pjesëve më problematike sa i përket aksidenteve dhe viktimave që vijnë nga këto aksidente. Mbi kalimet, thuajse janë tërësisht jashtë funksionit, edhe pse janë të vendosura në pjesë të ndryshme të kësaj rruge. Edukata qytetare, por edhe mbrojtja ndaj vetes për çmangur aksidentet në Shkodër, është në nivele të ulta. Edhe në ato pak vende ku ndodhen mbi kalimet, kryesisht në rrugët nacionale, askush nga kalimtarët nuk i përdor. Qytetarët, të moshuar, por dhe me fëmijë, preferojnë që të kalojnë në rrugën ku kalojnë automjetet, duke refuzuar mbi kalimin. Një gjë e tillë faktohet fare thjesht në Bashkëqellëk, në aksin nacional Shkodër-Tiranë. Mos përdorimi i këtij mbi kalimi ka sjellë shpeshherë dhe aksidente me jetë njerëzish në afërsitë kësaj zone. Nga ana tjetër, vetëm pak minuta në mbikalim mjaftojnë për të parë se shumë pak mjete respektojnë normat e shpejtësisë. Tabela tregon se nuk duhet që shoferët të ecin më shpejt se me 50 km/h, por realiteti është krejt tjetër. Shpejtësia lejuar nuk respektohet, që duke shtuar dhe mos përdorimin e kalimtarëve për mbikalimin, atëherë edhe rreziku i përplasjeve është i jetë i lartë, siç edhe ka ndodhur shpeshherë. Pavarësisht sa i shkelje të vazhdueshme si nga kalimtarët edhe nga mjetet motorike, masat administrative nga policia në këtë segment nuk janë edhe shumë të mëdha. Këto nuk janë të vetmet probleme sepse ky mbikalim është ndryshkur në të gjitha pjesët, çka tregon se jo vetëm se është lënë në harrezë totale për ta mirëmbajtur, por edhe se vizitorët apo kalimtarët aty mungojnë krejtësisht. Mbikalimi është drejt degradimit, ndërsa kudo për rreth tij bizotërojnë mbeturinat bashkë me bimësinë që arrin deri në disa metra.